Galeria e Bregdetit në Vlorë ka hapur dyert për të çelur ekspozitën e piktorit të mirënjohur Bedri Bejani, të titulluar Motër Zahën. Ajo është frymëzuar nga hëna si faktor që ndikon në ndryshimin e humorit të njerëzit. Ndoshta kam më shumë se 20 vjet që nuk piktoroj më as peizazh, as natyra të qeta, sepse e kam kaluar si periudhë, janë zauruar dhe nuk është më inspiron më një pemë e bukur ose një mall shumë e bukur. Më ngacmon shumë ajo që quhet ndërgjegja e njeriu dhe gjithçka që prodhon në ndërgjegja e tij. Mes shumë të ftuarve pati artist, piktor, autor si dhe figura të rëndësishme të artit në qytetin bregdetar, të cilët vlerësuan punimet dhe emocionin që përçon ekspozita Motër Zahën. Ajo që ka bie në sy është pasuria e mjeteve shpresë të një artisti që ka shumë rëndësi dhe është thelbi i krijimtarisë apo pse promovohet ose çfarë tregon arti. Kjo është me të vërtetë një nga ekspozitat më të bukura. Punët e Bedriut operojnë në stilin e një surrealizmi metafizik. Kemi të bëjmë me objekte realiste, madje të punuara në mënyrë hiperrealiste, do thoshja, por to të vendosura në një marrëdhënie jo realiste. Ta është një nga piktorët më interesant dhe më i veçantë që i kam parë unë nga piktorët që janë në Shqipëri. Gjitha piktura përveç fakti që janë në tablo shumë të mëdha, po duke fokusuar tek ngjyrat dhe ngjyrat shumë të theksuara japin një ndjesi shumë pozitive. Ekspozitës ju bashkuan pushues vendas, turist të huaj, por edhe emigrant të ardhur nga Franca, Britania e Madhe apo Amerika.